Milongos dhe Argjiros. Gjirokastra i kushtoi një mbrëmje të veçantë mjeshtrit të klarinetës, Spiro Mastora, një prej emrave më të spikatur të muzikës popullore. Në sheshin Çerçistopulli u zhvillua një koncert homazh ku tingujt e klarinetës sollën emocione dhe mirënjohje për artistin që i ka kushtuar jetën ruajtjes dhe promovimit të folklorit. Spiro Mastora është një nga figurat e rëndësishme të zhvillimit të muzikës instrumentale popullore për rrethin e Gjirokastrës dhe të tjerë. Unë kam njohur Spiron nga afër, kemi bashkëpunuar në organizimin e festivaleve folklorike kombëtare në Gjirokastër, kemi punuar ndërkohë me ansamblin Tropulli dhe ka përshtypjen se nuk ka qenë thjesht një muzikant i përkthyer, por ka qenë dhe një njeri mirë. Ditë të komunikonte mirë dhe ndershëm me pjesëtarët e orkestrës që drejtonte, ditë të komunikonte mirë me muzikantët drejtues, me regjizor, me koreograf, me vallëtar dhe këngëtar. Ishte një instrumentist me horizont bashkëkombëtar, ishte një instrumentist i cili dinte të interpretonte me mjeshtri jo vetëm vallet popullore nga gjitha krajinat, por njëkohësisht dhe këngët dhe muzikën qytetare. Ndërkaq, Bashkia Gjirokastrës i akordoi mjeshtrit të klarinetës titullin qytetar i nderit, si shenjë respekti për veprën dhe trashëgimin që ka lënë ndër vite. Është në kujtim të atij që na ka mbledhur bashkë sot, edhe që na shikon andej nga lart, edhe që është krenar. Është krenar për atë çfarë ka lënë pas, edhe për trashëgimin që vazhdojnë miq, shokët, por edhe familja e vet. Për të madhin Spiro Mastora. Certifikat qytetar nderi pas vdekjes i jepet zotit Spiro Mastora. Për gjithë ato çfarë ka bërë, për artin, për muzikën, edhe për vlerat muzikore popullore të jugut. Mbrëma të falenderoj dhe unë me anadime gjithë ju që kanë ardhur këtu, të nderuar babain tim. Mbrëmja vijoi me interpretime nga artistë të njohur, të cilët sollën në skenë pjesë të repertorit të Spiro Mastorës dhe motiveve të muzikës popullore gjirokastrite. Koncerti nuk ishte vetëm një vlerësim për një artist të shquar, por edhe një mesazh për ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe për sjelljen e saj te breza të rinj, duke mbajtur gjallë identitetin muzikor të Gjirokastrës dhe më gjerë.